Un qum Ridvan Aliu, jam themelues i Akademisë Future Minds. Ka fillu si një qendër trajnuese, mirë po me kalimin e kohës është evolu, edhe kemi kalu në një ekosistem që ka disa komponente mbrenda. Kur thom kemi evolu, është zbashku me partneritetin e Arsim Shalës që na u bashkangjit në këtë udhëtim kogja interesant. Së bashku i kemi ndërtu disa komponente tjera për posa akademisë. Një ndër për i tyre është që kemi një marketplace e dojnë anglisht, ku student tonë gjenë punë brenda në marketplace tonë. Këto punë janë zakonisht jashtë vendit, sidomos në Amerikë, po kemi edhe projekte nga Zvicra, Gjermonia që vijnë studentëve tonë. Një komponent tjetër që së bashku me Arsimin e kemi parashtru është i kemi mbledhë një grup të investitorëve ku me ato fonde i stimulohemi kompanit apo start-upet që student krijojnë brenda në akademi. Edhe kjo ekosistem e bjen vizionin ton që i trajnon student për me gjetë punë jashtë vendit. Jam kthyer në Kosovë në mars të këtij viti mbas 23 viteve punë kombe të bashkuame në përbot, në për shumë misione paqëruese, ku kam mësu edhe programe ndryshme si SAP dhe ERP sistemet. U ktheva në Kosovë me një qëllim për me hap një platformë dhe gjeta një personi cili më than që mundet me ndihmu në atë platformë, quhet Premium Booking, sikur booking.com që është. E mandej takova profesorin Ridvan, një ekspert në fushën e tij, në fushën e IT-së. Duke diskutu për me ndërtu atë platformë, Profi Ridvan me nxënësat e tij na filluam me diskutu edhe potencialin që ka Rinia Gjilanase për me vazhdu një rrugëtim, edhe kjo ka qenë një bashkëpunim ose një shtrirje duarsh mrenda një ore. Si ka ndodha jo, nuk e di si ndodhi, po e gjetëm një sinergji. Në atë kohë dhe mrenda një ore na veç u dakordum se ku po dojmë me shku. Prej akademisë janë nisën të dalin produktet ndryshme. Dy produktet që kam potencial kogja të madhë, ku janë fut edhe në tregë, është njëri quhet Fitoti, e cila e shëndron një ambient në një botë tridimensionale. Edhe tjetra është Sentinel, që është një program i sofistikum me inteligencën artificiale, ku është vendosë edhe në dronë. Dhe më thonë, kemi lansuar edhe Sentinel dronët tonë, e kjo me theksu vlera e Sentinel është inteligenca artificiale që është marru prej studentëve tonë, që është fut në dronë edhe se shkabon ajo inteligenca. Mi u dhonë do shembuj, droni e ka aftësin për me mbikëqyrë një pjesë vendit, edhe mi numru gjanat që jonë aty, mi identifiku sa persona jonë, qëfar gjinie, që kam vesh. Po ashtu pronarët e dronit apo administratorët mundën me vendos, i thojnë anglisht scenarios, që i bjen vendos kondita nëse shef dishka, që a mund t'ja lënë emri, nëse e shef një laps, atëre qoma një sinjal, nëse e shef një arm, qoma një sinjal, nëse e shef një thik, pa marë parasysh shka qëfar scenario, qëfar kondite i jep dronit, a i tanaj e ekzekuton konditen, okej? Okay? Mundet të përdore dronin si bodyguard i digojna, shambull. Nëse i thuk dronit filon targeti, është personi që ti duhet të arruajsh, atëhere edhe jalen scenario, nëse dikush shkon me shpejtësi ofra ati personit, dërgojnë një sinjal, ja email, ja tekst, ja dërgojnë database dikun, edhe e ka atë mundësi, dhe më thonë. Po ashtu ka kamerë infrared mrena që i shef paka shumë senet që janë mbulume. Nëse e ki shembull nëj arm apo nëj diçka që është në rrezik, mrena në gjep apo mrena në tesha, ai paka shumë e identifikon. Kështu ideja e Sentinel pa të fillu prej studentëve tonë ku dëshira ishte për me ndërtu një platformë që e analizon një video stream. Shembull, këton që jetu e boti tash quhet video stream, jetu stream video. Edhe si me ndërtu një software që me inteligencë artificiale pa marë parasysh ku e vendos atë video stream, a e vendos në një kamerë të sigurimit, apo në dronë, apo
ku ta vendosh ti, ai i ka aftësitë e veta dhe prej atje i ka lindë, domethënë kemi pas algoritme ndryshme që janë marrë prej studentëve me mosh kogja 3. Dronë është mbra pasajna logikës të softwareit është një 16 vjeqar, vetëm 16 vjeqar, me ndimën tonë natyrisht, me managjimin tonë, mirë po është 16 vjeqar, është një 12 vjeqar edhe 13 vjeqar. E profi Ridvan është pak ma modest, nuk deshti me përmend, po në basë Sentinelit, programit ma inteligent botë është djali ti diari 16 vjeqar, edhe Sentineli, qysh me thonë fjallin popullore, na qeli sytë, pak për me e bo diçka tjetër, për me avancu ma shumë. Profi Ridvanve që përmendi i produktin e dronis, po duon me përmend, për përmendi unë tjerat. Sentineli lindën 18 scenarios për Sentinelit, që veç 2-3 jënë të ju punu, edhe 15 tjera jënë sekrete. Njona prej produkteve që edhe kompanisë vistrane janë të interesume mas ati produkti është një shkop, si që quen anglisht Kane, ku do të instalohet një kamerë 360 me një syzat smart, ku një të verbëri do të ndimoj gjatë tërë ditës, shka shes syni njeriut, aj do t'i tregojnë me një earphone gjithë shka, duke fillu prej dritës gjelbërt në semafor, njerëzë që i ka për para, do t'i tregoj Sentineli se cili njeri e ka për para, e shumë qka tjetër. Një produkt tjetër që do të bëjë inovacion botë është burime zingjirore. Sentineli ka kapacitet për me avansu burime zingjirore që asë një program botë sot se ka. Me një që e quajmë magazinë se warehouse, Sentineli është në gjendje me përcjellë çdo material që largohet ose hynë materialet e shpejta, fast moving, slow moving, veç me një fjallë, Sentineli e ka ngrit Future Minds Academy në një korporat, duke i përmend edhe ekosistemet që përkryon, edhe ajo ndima që do t'i për studentve, cili do t'avansojnë njënin prej scenario, se scenario që ata i kanë si inovacion. Projektet që i përmenda kanë me marrë një drejtim ndryshe nga 10 ose 15 tetori. Pse po e përmend 15 tetorin, për shkak se kemi një vizit shumë të rëndësishme nga një kompani gigante, ta quaj një kompani shumë e madhe zvistrane me cilën kemi lidhë marveshje, edhe pas vizitës që ata kanë me bo në akademi edhe në punt edhe në projekte që i bojmë na, prej tyre na kemi nëshkru në marveshje për krejt projekte që i kemë na që ja kemi paracitë. Pas asaj, na do të kemi një drejtim pak ma caktumë, se ma detaj, se cilat projekte do të marrin drejtimin e caktumë dhe mandej do t'i dim edhe deadline se kur kanë me tregu rezultate veta se cilje prej tyre. E pse programimi? Duke o njës prej Martin Pies. Martin Pies ka qenë njëri prej inovatorëve ma të mëdhaj të Excelit. Kur ka fillu me programu Excelin që s'ka fund edhe prej asaj, a i ka thonë se programimi, një ingjinieri, një doktori, një zdruktari, një mekaniku, një velderim që punon me aparat saldus, programimi jashton vlerën duke bo ato me critical thinking, jetë mendur me kritik që a i mundet me zgjidhë problemin ma letë. Si shembul, po e marrë vetën, ka qenë në atë kohë në vitin 95-96 MS-DOS programi, ka qenë aty ofër profesorit Qazim, unë kur delqa prej anglishtës, prej mëndej shkojshan në MS-DOS, edhe MS-DOS-i ka qenë normal shumë më i komplikum se sot, nga fut me një bot tjetër, e për njësna prej asaj që programimi edhe nuk është veç, e pse normal, sot është edhe ma i avansum, është teknologjia ma avansum me ajo kur edhe në kombet bashkume, për shembull një shqiptar është mirë me ditë metodologjinë evaluimit të patundshmërive në kombet bashkume, pikrisht e ka bo një shqiptar që jam unë, edhe është marrë një inovacion për 10 vjeqare për inovacion, krejt për shkak, jo që i kam qenë, ingjinieri mirë, po kodimi, cilin e kom suun
ajo më ka fut me një bot, mandej lidhja Excel të tjera më ka fut me një bot, ku unë kom qenë gjenje me bo një metodologi komplet, që sot përdoret prej Kombeve të Bashkuara në gjithë botën, ajo është të mendimit kritik, critical thinking. Këtu po duhet me cek edhe një fakt për shka Kosovart, në përgjithësi nuk mujnë me punu së bashku. Për shkak që është besueshmëria që quajmë trust, e dyta është na gjithmonë mendojmë se jemi më i zoti se tjetri. Edhe hala përdoret te na fjala ortaklëk, ortak e jo partner. Ato deshta me cik këtu, pikrish këtu, për shkak se për melshu këtë apsir falas, si CEO i kompanisë, ose si themelus dhe drejtori i kompanisë, Ridvan Aliu e ceki që është mirë me i kap rinin e Gjilanit, mos me i lonë TikTok, mos me i lonë rrugve, mos me i lonë për kafeteri. Sot shumë pak fëmi shkojnë në për librari qytetit për me lexu një libër fizik, edhe kjo bot IT-s, si IT library me qujtë, po e merë veç fokusin. Edhe aty lindi ideja e ti, që më tha, onë jam për me lëshu spoku një 2 orë 3, për me bo një atrakcion, me i thirë artistat, me bo një stand-up komedi aty in between, në mes tyre, për me pas një mos me ilonë mu një boring, ose me non-stop me i folë për, me i tregu ku për shkom bota, cilat jo ndryshimet, edhe ata me pas një vend ku ata mujnë me ardhë, me shfridzu apsiren, me shfridzu laptopat, internetin, kreçka ne i ofrojmë, edhe me kriju një lidhje ose një bashkëpunim me njëni tjetrin, duke bisedu edhe me profin Ridvane, me ekspertat që jonë këto, që kanë mundru vazhdimisht edhe me i majt pak atraktiv dhe i menda prej kohës që pe humbin këtë.